Klit, ti je ari. Jo, ti je ari. Ti je treguar kaq i mirë, sa që ne ndenjëm gjithë natën zgjuar dhe e kemi mbushur kosheren me nektar. Nektar të freskët! Opa! Rriti këto zhabina, lartësoj ato. Le të punëtore, le të vinë që mjaltin të dhuroj. Rriti këto zhabina, le të punëtore, le të vinë, mjaltin të dhurojnë. O, ç'kemi djema? Hyni brenda. Kjo është e mrekullueshme. Kam hapur firmën time të zhabinave kësaj here. Nëse një koshere ishte e mirë, atëherë edhe 5 ose 6 të tjera do të jenë dyfish më të mira. Franklin, duhet të jesh i.